الدين رأس المال فاستمسك به فضياعه من أعظم الخسران. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Prej gjërave që e ruajnë besimtarin nga shqetësimet dhe lëndimet që mund t'ia shkaktojë shejtani i mallkuar, pra prej gjërave që e ruajnë dhe e mbrojnë nga shejtani i mallkuar, prej gjërave që ty ta mbajnë në kontroll fen tënde, edukatën tënde, sjelljet e tua, qëndrimet e tua, veprimet e tua, është edhe dhikri, përmendja Allahu subhanahu wa taala. Pra kur ti e njoh gjuhën tënde vazhdimisht me përmendjet Allahu subhanahu wa taala. Allahu thot: "Wa man ya'shu 'an dhikri ar-Rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin." Kushdo që verbohet i mbyll syt para dhikrit, përmendjes së të gjithëmëshirshmit Allahut, pra ne ja caktojmë atij një shejtan i cili i bëhet shok i pandashëm. Pra kuptimi i ajetit është se kushdo që ja kthen shpinën, kushdo që i mbyll syt, kushdo që tregohet i shkujdesur nga përmendja Allahu subhanahu wa taala, kushdo që nuk frikohet nga dënimi i Allahu subhanahu wa taala, kushdo që nuk dëshiron shpërblimin dhe xhenetin e Allahu subhanahu wa taala, atëherë e pret ky ndëshkim nga Allahu se Allahu ja cakton një shejtan i cili nuk i ndahet kurrë. Disa dietarë kanë thënë qëllimi është me fjalën dhikr, qëllimi është Kur'ani, pa që është si këshill për kujtim nga Allahu subhanahu wa taala. Nuqayyid lahu shaytanan, po thot Allah, ne ja caktojmë atij një shejtan, pra i cili fa huwa lahu qarin, i bëhet shok i pandashëm. Padyshim pastaj se ai do ta devijojë nga rruga e Allahut subhanahu wa taala. Pra fa huwa lahu qarin, i bëhet shok i pandashëm në këtë jetën e kësaj bote, e pengon nga halali dhe e nxit drejt harameve, e ndalon nga bindja ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe urdhron që të jetë i pabindur ndaj Allahut. Pra nuk i ndahet kurrë sikur hija. Padyshim që kjo e përfshin edhe atë kur njeriu e braktis dhe e bojkoton leximin e fjalës Allahu subhanahu wa taala. Kur ai gjatë ditës e përmend Allahun fare pak, kur ai në vend se t'i kënaq veshët e tij me dëgjim të fjalës së Allahu subhanahu wa taala, ato i ndyt dhe i njollos me dëgjimin e muzikës. Tyre njerëzve që largohen nga këshilla Allahu subhanahu wa taala, nga Kur'ani, nga dhikri, përmendja Allahut, u ngjasojnë edhe ata musliman, Allahu na ruaj, cilët ikun nga dia, ikun nga ligjëratat dhe derset fetare, nuk dëshirojnë të pajisin me dije fetare. Pra ky person i cili largohet nga mezhliset ku përmendet dija fetare, ku përmendet Allahu subhanahu wa taala, le ta di se është në rrezik të madh nga devijimi i shejtanit. Le ta di se nuk do të kaloj kohë gjatë dhe ai do të futet në humner nëse nuk e ruan Allahu subhanahu wa taala. Do të jetë personi i cili rrethohet nga epshet, pasionet, tekat e ndaluar. Do të jetë person mbi cilin pastaj do të ketë kontroll shejtani. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala thot në vazhdim të ajeteve: "Wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun." Pastaj këta djaj i pengojnë njerëzit nga rruga e drejtë e Allahu subhanahu wa taala, wa yahsabuna annahum muhtadun. Dhe këta mendojnë se janë në rrugë të drejtë dhe të udhëzuar. Do thotë ky person i cili i ka mbyllur syt para udhëzimit të Allahu subhanahu wa taala, dhe cilit Allahu subhanahu wa taala ja ka caktuar këta djaje shejtan që e devijojnë nga rruga e Allahu subhanahu wa taala, dhe cilët e udhëzojnë drejt rrugës xhehenamit, mendon prapse është i udhëzuar në rrugën e drejtë. Pra Allahu po tregon se ky person i cili i ka mbyllur syt dhe është treguar i shkujdesur nga udhëzimi i Allahu subhanahu wa taala, këtij personi Allahu subhanahu wa taala do t'ja caktojë një shejtan i cili i bëhet sikur hija, nuk i ndahet kurrë, dhe pastaj e devijon nga rruga e Allahut dhe e udhëzon drejt rrugës xhehenamit. E pastaj në ditën e Kiametit kur dalim para Allahu subhanahu wa taala, do ta vrej se ky shok i tij i pandashëm e ka dëmtuar shumë. Andaj kur Allahu subhanahu wa taala t'jep sukses drejt përmendjes së Allahut, drejt dashurisë ndaj tij subhanahu wa taala, padyshim që shejtani do të frikohet prej teje. Nuk do të gjejë rrugë me cilën mundet të dëmtoj. Përkundazi, shejtani jo që të afrohet, mirë po do të ikë prej teje. Do të frikohet nga personaliteti, karakteri yt. Nuk do të jetë afër ndajave tua. Gjithë kjo arrihet pra kur ti e përmend sa më shumë Allahun subhanahu wa taala dhe je i qëndrueshëm në bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kur ti mbrohesh dhe fortifikohesh me dhikr, po ashtu Allahu subhanahu wa taala po tregon se si ky njeri, cilin shejtani e ka mposhtur dhe e ka penguar nga rruga e Allahut subhanahu wa taala dhe ju ka bërë shok i pandashëm, mendon se është i udhëzuar në rrugën e drejtë.
mendon se është duke ecur në udhëzim dhe dritë prej Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, kur të dalim para Allahut në ditën e Kiametit, do t'i thonë shoqit, ja lejte bejni wa bejneke bu'de al-mashriqajni, fa bi'sa al-qarin. Ahi mjeri unë sikur mes meje dhe teje të kishtë distancë, sa distanca mes lindjes dhe perëndimit, fa bi'sa al-qarin, sa shok i keq që pas ke qenë. Do të thotë sa shok i keq pas ke qenë në dunja, nga që me ke devijuar nga rruga Allahu subhanahu wa taala. Dhe unë kam lajthitur për shkak teje. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të na mbrojë neve dhe familjet tona nga shejtani mallkuar. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.